Mesditën e sotme, këshilli bashkiak Durrës ka zhvilluar një bledhje jashtëradhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik me kërkesë të dhënë kryetares, e cila kryen funksionin e kryetarit të bashkisë Emiliana Sako. Në rindin e ditës ishin përcaktuar 5 projekt vendime që morën nga kërcinë antarëve të këshillit bashkiak që ishin pjesë marrës. Vendimet e miratuara ditën e sotme janë: Plani përgjithshëm vendori i bashkisë Durrës. 2. Shpronësimi për interes publik i pasurive të paluajtshme, prom private që preket nga realizimi i projektit zgjerimi territorial i varrezave të qytetit të Durrësit. 3. Lista e përfituesve nga programi i ridërtimit të njësisë administrative nr. 2 dhe katund i ri që do të përfitojë nga programi i procesit të ridërtimit për varrezat individuale të dëmtuara nga tërmeti i 26 shtatorit 2018. 4. Ndryshimi i aneksit 1, lista e subjekteve përfituese të cilët do të përfitojnë masat e gradit të ridërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti i 26 shtatorit 2018 sipas projektit model bashkëlidhur vendimit të këshillit bashkiak nr. 13 të datës 4/2/2021. Dhe 5, lista e përfituese që do të përfitojnë nga programi procesit të ridërtimit për pallatin nr. 458 rruga Bajram Tusha i dëmtuar nga fatkeqësia natyrore e datës 26 shtator 2018.